Shtëpia e Big Brother VIP Albania ka qenë në qendër të vëmendjes gjatë ditëve të fundit, pasi dinamika mes banorëve është bërë gjithnjë e më e fortë, debate të ashpra, tensione të vazhdueshme dhe situata që shpesh kanë dalë jashtë kornizave të lojës, kanë krijuar një atmosferë të ndezur brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Shpeshherë banorët janë përfshirë në përplasje verbale, duke e bërë lojën edhe më të paparashikueshme dhe duke rritur interesin e publikut për çdo zhvillim të ri që ndodh brenda shtëpisë. Për shkak të këtyre situatave, duket se Vëllai i Madh është gati të ndërhyjë dhe të marrë masa për të vendosur rregull dhe për të rikthyer balancën në lojë. Fansat e spektaklit po presin me shumë kureshtje se çfarë do të ndodhë në prime-in e radhës, pasi paralajmërimet e fundit kanë shtuar dyshimet se mbrëmja do të jetë plot surpriza, vendime të forta dhe ndoshta edhe ndëshkime për banorët që kanë shkelur rregullat. Moderatori i programit, Ledion Liço, ka qenë ai që ka ndezur edhe më shumë interesin e publikut me postimin e tij më të fundit në Instagram. Ai publikoi disa fotografi nga skena e spektaklit, duke i ftuar ndjekësit të bëhen gati për spektaklin e radhës. Mbishkrimi i postimit ishte i thjeshtë, por shumë domethënës: "Shihemi nesër, miq." Megjithatë, ajo që ka tërhequr më shumë vëmendjen e fansave nuk ishte vetëm mesazhi, por sidomos fotografia e fundit në galerinë e publikuar. Në atë foto, Ledion Liço shfaqet në skenën e madhe të spektaklit duke mbajtur në duar një nga objektet më të frikshme për banorët e shtëpisë, zarfin e zi. Ky zarf në historinë e formatit është përdorur gjithmonë për vendime të forta, ndëshkime të menjëhershme apo situata të papritura që ndryshojnë rrjedhën e lojës. Pikërisht për këtë arsye, fansat kanë nisur të aludojnë se në prime-in e radhës mund të ketë masa drastike për disa prej banorëve. Çdo gjë mund të ndodhë. Kjo zgjedhje ka shtuar edhe më shumë misterin dhe pritshmëritë e publikut, duke lënë të kuptohet se spektakli i radhës mund të sjellë zhvillime të papritura dhe momente që do të tronditin shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Fansat tashmë mezi presin të zbulojnë se çfarë surprizash ka përgatitur Vëllai i Madh. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.